Melinda Bregu ka qenë një prej zërave më kritik ndaj Lulzim Bashës, e një prej zërave më të fortë për largimin e tij nga drejtimi i Partisë Demokratike. Sot, kur ajo ka një detyrë në krye të këshillit bashkëpunimit rajonal, e nuk është pjesë e politikës aktive, ndjen keqardhje që Partia Demokratike doli e treta në zgjedhjet e 6 marsit. Ka ndonjë ndjesi tjetër përveç se të ndjehesh keq? Nga ana tjetër, duhet të them se nuk është një ndjesi që më lindi para një jave, sepse për të parandaluar këtë rezultatin traumatik për demokratët, jo për të gjithë. Për këtë arsye, të paktën dhe këtë mund të më është një element që më ngushëllon, për këtë arsye fola atëherë kur gjërat mund të ishin parandaluar. Dhe pikërisht për këtë arsye, unë nuk jam sot pjesë aktive e PD-s. Dakord, më mirë bën se kur, për gjithë që kam vendosur ta shohin realitetin drejt edhe në sy sot. Bregu e ka kërkuar vite më parë dorëheqjen e Bashës, por sot ajo gjykon se nuk ka rrugë tjetër për Partinë Demokratike, përveç largimit të tij nga drejtimi i forcës kryesore të opozitës. Më shumë se sa keqardhja, është veprimi ai që mungon. Dhe për te keqardhjes, ajo që më shqetëson është pikërisht kjo mungesa e veprimit, e aktit konkret për të ndryshuar situatën. Nuk ndryshon situata vetëm me keqardhje. Cili do të ishte akti konkret? Akti konkret do të fillonte e para me largimin e kryetarit aktual të Partisë Demokratike. Sepse mbajmën një gjë, në 2015 nëse zgabojmë, apo në 2014, Lulzim Basha pa të thënë një nga këto konferencat kuvendet e partisë tani, që partia politike në opozit merë formën e kryetarit dhe të leadershipit. Tani kjo nuk mund zgjasi përgjithmonë. Partia Demokratike nuk mund ketë formën e liderit aktual. Melinda Bregu vazhdon detyrën e saj në Sarajev dhe është larg politikës aktive, edhe pse ftesat për të rikthyer në Partinë Demokratike nuk i kanë munguar.